Passou a ver o tipo o outro lado por cima. Rahmeti poshpirti, vallohi, mu ka dhejnët. I uër të konë, po që aki me bon dhe i ka hak. Po i vallohi të kësë konë, dikush me loqë, aja konë. Po, dhe i kështë hak, dhe i ka zve. Që aki me bon, po dhe i këzbon hak. Po, bre, po, s'ke të i mërzit fërt, po s'la kërkonë. Po, pe dhja të herë. Këshyre as dhja në si. Pe dhja të herë, po. Hajt, hajt e dje, po. O, njeri. Njeri, a mi mirë. Hajt, hajt. Olë, olë. Olë, zëltën e marabo. Se një se vjeru? Olë, zëltën e marabo. Marabo. Marabo, bre djallë. Marabo. Falë njeri. Që e në Turki që të? Që e në marabo? Po s'ka në lidhë me Stambullat që e me Turki. Në babë në mre. A, selam Stambullit. Kush jëmë këta? Havera. Havera? Kush, shka jëmë? Havera të me jëmë këta, Havera. Po që shini? No, no. Ajni mingra, mirë, mirë. Po vynin e zana. Po dilni kuna, po më gjohet s'na e kena tripin tonë. O, që që. Shumë i smut, ha? Valohi smut, për të që ja dik, ja në spitala dik. Ku, shka këtë ju? Havera, Havera jënë. Havera. Shka i vjenë kjo shëpë më këti muë? Haver, haver. Haver i vje shqip. Demek, unë tonë që e kom shërë ke pas nga haver. Haver. E kjo muë edhe kësërë. A, po merë me jizë. Nërma që të mbili u dhe morë. Hajde u dhe morë. Ko, ku shka të bëmë. Hajde, hajrë bëmë shi. Hajrë bëmë shi. Musë më rëzit haver. Si imi njerë, ja. Si imi, ja. Supon Allah, supon Allah. Jo, jo, dilë me ti me ta. Supon Allah, supon Allah. Ko që me shkret kërë, e? Ko është kam i bon që ti morsh dhe tonë që hadhik për zabon. Qa kime?